Leximi nga Apostoli i ditës. Letra drejtuar Filipianëve, kapitulli 2, vargjet 12-16. Prandaj të dashurit e mi, siç u bindët për herë, jo si vetëm atëherë kur jam ndër ju, por shumë më tepër tani në mungesën time, punoni për shpëtimin e vetes suaj me frikë e me dridhje. Sepse Perëndia është ai që vepron tek ju, edhe dashurinë edhe veprimin sipas pëlqimit të tij. Bëni gjithçka pa ankesa e pa kundërshtime, që të jemi faqebarë dhe të përsosur, bi Perëndie pa tëmet, në mes të një brezi dredharake të shtrëmbur, në mes të të cilve ndritni si yje në botë, duke mbajtur fjalën e jetës për mburjen time në ditën e Krishtit, se nuk brodha më kot, as nuk u mundova më kot. Leximi nga Ungjilli sipas Lukait, kapitulli 9, vargjet 18-22. Edhe ndërsa ai falej veças, nxënësit e tij ishin bashkë me të dhe i pyeti duke thënë: "Cili thon turmat se jam unë?" Edhe ata u përgjigjen dhe i thanë: "Joan Pagëzori", dhe të tjerë: "Ilia", dhe të tjerë: "Se është ngjallur ndonjë prej profetëve të moçëm." Edhe ai u tha atyre: "Po ju, cili thoni se jam unë?" Edhe Pietri u përgjigj dhe i tha: "Krishti i Perëndis." Edhe ai e qortoi e porositi të mos ia thotë njeriu këtë, duke thënë se i biri njeriu duhet të heqë shumë dhe nuk do të pëlqejet nga pleqt dhe nga kryepriftërinjt e nga shkruesit. Do të vritet dhe të tretën ditë do të ngjallet.